Erion Veliaj mund të konsiderohet pa frikë kryebashkiaku fluturues. Jemi mësuar ta shohim qytetarin e parë të Tiranës të flasë thuajse çdo ditë në media, për pyllin orbital, duke shërbyer vakte në qendrat sociale, apo edhe duke inspektuar nga afër shkolla e kopshte. Në fakt, në jo pak nga këto raste, Veliaj nuk ka qenë në Shqipëri, por ka servirur për median filmime të regjistruara më parë, ndërkohë që ka qenë në avion duke fluturuar jashtë vendit. News 24 bëri një vëzhgim rreth veprimtarisë së Veliajt dhe kërkoi të dhëna në sistemin Teams për të konfirmuar numrin e udhëtimeve të tij jashtë vendit gjatë viteve në detyrë. Referuar të dhënave zyrtare, rezulton se Veliaj renditet në listën e zyrtarëve të lartë, që pa asnjë më dyshje, mund të thuhet se më shumë ka qëndruar në ajër se sa në zyrën e tij të punës në qendër të Tiranës. Sipas të dhënave, rezulton se vetëm në 2019-ën kryebashkiaku ka udhëtuar rreth 3 herë në muaj në destinacione të ndryshme, si Londër, Paris, Vjenë, Amsterdam, Prag, Rom e të tjerë për çështje që kryesisht janë servirur se kanë të bëjnë me detyrën e tij dhe janë në interes të qytetarëve të Tiranës. Nga të dhënat rezulton se Zoti Veliaj ka dalë nga Shqipëria më datë 1 janar me destinacion Stambollin dhe ka hyrë në vend më 8 janar. Më datë 26 janar, ka udhëtuar sërish në drejtim të Vjenës për të rikthyer 3 ditë më vonë. Në mars, kryebashkiaku ka fluturuar në drejtim të Milanos, ku ka qëndruar 4 ditë. Në datë 3 prill, ka udhëtuar në drejtim të Romës, prej andej në Frankfurt dhe ka hyrë në Shqipëri me automjet në pikën e kalimit kufitar në Qafthan. Udhëtimi ka zgjatur 5 ditë. Të dhënat flasin edhe për disa udhëtime të kryebashkiakut me charter, udhëtime që kushtojnë jo pak për buxhetin e bashkisë. News 24 disponon të plota të gjitha lëvizjet e Zotit Veliaj që nga viti 2006 dhe nga për llogaritjet e bëra rezulton që ai ka harxhuar shuma të konsiderueshme parash vetëm për bileta avioni.